Metacie szkoły. Falsze metal, ma dietet e tyne. Si se dietë shumë. A të do të meditat shumë. Njeri, si lohë të ndeti. A ku të lohë, a të rinjë. Ko që është rinjë. Do të meditë me e të kushë. Shumë barë shumë. Po i herë. A të kërë shumë se që minë. A të lohë njënë se vëtë këtë morë komë se. Si lohë. Kanë e lafet? Ja, kanë të. Po të utë është? Ja, ja, ja. Ja, ja, më sëftërët? Po të dhe. Se? Ja, e të. Ha? Shkëm të zë. Zëmë të më sënë gojë, ha? Më sënë gojë, zëmë në fatë. Ha? Lafet? Po, onde? Ja më lan jetë, jeshtë të sëzurët. Le, le, më të përpjetë. Edhe të imiti më të këshkë. Përpjetë zë modë. Ti, ko zë me shërë? Jetë shtë. Ma shpej. Për që i përshkëtë me bonga shkërë, për s'ke fërë atë pjerë një mështi. E, për s'ke. Shkërë. Në prezentoj, prezentoj me në shumë për një mesë një.